Thot Imam Buhariu, thot isha tek një hoxh i madh, El Dakhile kish emrin. Thot prezantoishin shumë talebe tek ai. Edhe thot duke shpjeguar thot senedin, zinxhirin e hadithit, domethënë zinxhiri i hadithit prej te pejgamberi alayhis salam te tabiini te filoni deri në fund. Dhe kur i ka mësu hadith, nuk ka mësu që ka thonë për nga me sëmë, po se nejdin se ki hadithi ku e ka zanathilën, zingjirin, dhe me thonën filoni, prej filoni, prej filoni, dhe të për nga me sëmë. E thot e cekin njërën prej hadithëve dhe tha prej Sufjanit tek Ebu Zuberi e Ibrahimi dhe të resitoj hadithin. I thash unë isha në atë ko, isha i vogël. I thash o hoq, e ke gabu, nuk është ki i bën Zuberi. Kjo është Zuberi ibn Adi. Ibn Zuberi nuk është taku asnjëherë me Ibrahimin dhe ka vite shumëta njëri për tjetrit. U ndal hoxha. Si më thonë, është një hoxh i madh, edhe hini fëmijë i vogël 7-8 vjeçar, 10 vjeçar, a kupton? Ai thotë ka dal hoxha çtu këtë hadithin gabim e kije. Atin ndalët hoxha thotë, ja nis domethënë qorton thotë, kush je ti më mu kthim u kështu? Thot ktheu thot tek libri jot në origjin që i kishte shkruajt hadithat që i kishin shpe, thot wallahi kimë gjetën senedin e hadithit zinxhirit ashtu. Edhe kinalet, kthehet, shkon te shtëpia kur e sheh me vërtet i thot o djal, përsëritë përsëri thot çka ke ajo? Thot unë të thash se hadithi është prej Sufjanit te Zuberit te Ibrahimi, e nuk o Ibn Zuberi, për shkak se kjo është Zuberi ibn Adi. Është një transmitus tjetër, ki nuk është zatek me Ibrahimin. Tha e mur lapsin tem, edhe e premesoj gabimin, tha wallahi ti e kështë thonë të vërtetën, për shak se e gjeta të libri e më original, e gjeta se është ashtu. E kërë e kanë pyet Imam Bukharin, sa vjeti ki pas në atë ko, thot nuk kum pas ma te për së 10 vjetë, apo 90 vjetë. Dhe me thonë ka qenë në kohën shumë tre, ku edhe hoxalarve të mdhejt hadithit, ju ka gjithë, du më thonë, gabime në transmitimin, në zingjirin e haditheve të cilet ata i kanë transmituar.